Unë kam dashur që tjetë edhe Gjergji Pashtu, regjizori i veprës, kemi dashur që tjetë thjesht një element, po jo elementi kryesor. Pra, pa tjetër që të jetosh një karrige me rrota, pa tjetër që gjitha kjo sigurisht që në vepër do të thonë flitet për këtë. Por fizikisht, unë kam dashur që personazhi të jetë shumë i lirë, pra mos jetë në grackën e karrocës me rrota, pra më shumë kam dashur që t'i jap zë shpirtit të saj.